Një ditë më parë, Adrianet realizoi një vëzhgim, sipas të cilit rezultoi se prania e qenve endacakë në qytet është rritur ndjeshëm. Sheshi që ndroi liria ishte pushtuar nga qenë, të cilët vinin në vështirësi kalimtare. Situata paraqitet e njëjtë si në qendër ashtu edhe në periferi, ku prania këtyre krijesave sa vjen dhe rritet. Më shumë se rreziku I sulmit, qytetarët druhen për përhapjen e sëmundjeve ngjitse infektive, veçanërisht gjatë kësaj periudhe kur po përballemi me COVID-19. Virusi që po gjunjëzon të gjithë botën ka prekur edhe kafshët. Për herë të parë, një rast pozitiv është regjistruar në zonën e Barit në Itali. Një qen ju nënshtrua testit I cili konfirmoi se ai ishte I prekur nga COVID-19. Në muajt e fundit ka ndodhur disa herë raste që qen dhe mace nga Bari kanë zhvilluar antitrupa, por është hera e parë që një pozitiv aktiv mund të identifikohet. Ky fakt shton përgjegjësinë ndaj autoritetit vendor që të zgjejë një zgjidhje për këtë problematik, duke I strehuar në një hapësirë të përcaktuar. Deri tani, Bashkia e Durrësit ka qëndruar indiferente ndaj këtij fenomeni, ndonse në afërsi të këtij institucioni, turmat me qenë kalojnë ditët me diell të këtij nëntori.